Kabineti Rama 3 nis zyrtarisht detyrën. Këtë të shtunë në institucionin e presidentit, kryeministri Edi Rama së bashku me 16 ministra, kryen betimin e më pas ju drejtuan këshillit të ministrave për të zhvilluar mbledhjen e parë. Siç ishte përcaktuar, në orën 10 Edi Rama ngjiti shkallët e presidencës pas shumë kohësh për të marrë autorizimin e lirmetës për të vijuar detyrën edhe për 4 vite të tjera. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet. E gjithë ceremonia e betimit zgjati vetëm 15 minuta, çka nënkupton që nuk janë dalur në bisedë dhe zbatuar veç procedura. Betohem. Marrëdhëniet e tensionuara mes kryeministrit Rama dhe presidentit Meta të para zgjedhjeve të 25 prillit u reflektuan dhe në këtë ceremoni betimi, ku shikohet që kryeministri Rama dhe Meta nuk i dhanë dorën njëri tjetrit. Ndryshe nga hyrja, Edi Rama doli me të gjithë të përzgjedhurit e tij. Kthimi në kryeministri u bën në këmbë, një praktikë e ndjekur edhe më parë. Hapin i andali semafori, pak parambëritjes në godinën e kryeministrisë. Foton e marrjes së detyrës e bën para godinës së kryeministrisë. Dërsa brenda, çdo gjë ishte bërë gati për mbledhjen e parë të qeverisë.